Javën e kaluar. Javën e kaluar. Familja Vozelelit vendosi t'i dërgoj një letër familjes së Dedajve. Dhe letra thoshte: do vim t'ju t'jakon. Familja e Dedajve ju përgjigj familjes së Zeneleve me i përgjigje që ishte: Budru? Budrum? Budrum? A Bujrum? Dhe Fon Zeneli me bashkëshorten e tij dhe me fëmijën e tij, Tullac, Xhod, vendosën që të shkojnë për vizitë. Ky është kapitulli i dytë i një historie, i të cilën dhe Shakespeare-i nuk do e shkruante dot. Të shohim se çfarë do. Për vizitë. Hajde shpejt. Ço, ço. Hajde ti shuri atë sa vjen për vizitën. Hyrë shpejt atje. Ej. Sot kom kap s'ke din, vishni gjithë kostumë. Shpejt urgjent. Urgjent. Qetësi! Erdhen! O ti që! Hëzëm! Për të bëjmë dhe me kësikur se mi gjumë njërë për? O gru! Po pintera të hongës mortja! Thuj me një gjo, thuj, thuj këtë një gjo. Që të zem? Thuj, mojnë veshët. Mojnë veshët. O, gru! Dere të atë dere, të shima! Po më bëjnë veshët! Jo ti. Po jo ty mojnë veshët mu. A, po më bëjnë veshët mu! Oj, palo! Ati. Të thashtë të martuajshe me mua, vajtë e more këtë kapshë. Babi! Po insistojnë. Po i sekond, mërbur! I sekond! Hajmë që këtë. Wow! Konsint! Po, na kishtë të lemëruar, pëse së të lemëruat? Po, të lemëruar, me në qurë letër. A, të vdesu, sa i zgjuar jeti. Se, zuta kështë thonë këte? Po, si jeni? Mi mbrëma. Mi mbrëma, si jeni? Bonsoir. Bonjour. Bon appétit. Jean Pinte. Mi mbrëma. Mi mbrëma, hirësia, shkëqësia juaj. Është një plezir i vërtet që ndodhem sonte këtu, votre vous familje, avec mon familje, merci beaucoup, falimderit shumë për mikpritjen, mirë si u gjetëm. Po bashkë në shalga motra! Qërë thamë? Po në shalga motra! Ne, va, ti, qërë thotë, ma, qërë thotë? Shikoj në thyje dhe, zdo 3 sekonda të në kokën, bëja këshu. Yes! Ulluni. Halal! Hajde, ullu. Urda? Elbetesa! Hajde, ulluni si shpitu, ulluni. Hajde, ulluni. Ulluni, ulluni. Hajde, ulluni, ulluni. Ulluni, vazhdo ulluni. Hajde, ulluni si shpitu. Ulluva, ullu, hajde. Po hasta po bëjmë shaka, po bëjmë shaka. Okej. Oh, shaka! Yes! Okay. Hello! Hit! Ulu! Tashi, mirë se erdhët tjerë. Edhe, ju falemnerit. Falemnerit që erdhët do me thonë. Epa. Edhe falemnerit që së erdhët Duart Bosh, po,
S'kishit pse mu argju me atë dhuratën atje? Ja, po sësë është djali jonë. Urdo! Është djali jonë, nuk është dhuratë. Por e kena gjashtë fëmijë, qa duhet edhe i fëmijë tjetër? Djali jotë është ke? Me kej kej të regohet këtu me zhjitha. Vajtë me është... Regohet këtu! Yes, yes! Ba! Jena familje me humor! E shoh. Ne të themi atë që është, se unë jam dajua i shpisë. Menduam se na i sotë durata, vënd një bikomodin. Jo, jam njeri. Djali është djali jonë. Por e ti e djali jonë, e vënd bikomodin. Atë mirë se keni ardhë, do më thëmë. Edhe mund të kështë të mëllu. Qo, qëra si. Ej, yes. Come on, I qitor! Do folim! Mbyllja syt. Të flasë të zinë! Mbyllja syt djalit. Haroj e krevatin, kasonë të këpëtë! Së është nevoja. Po së është nevoja të thereni me kachavita, nuk është nevoja. Po për një karamelit thereni me kachavita, po së është nevoja. Wow. Po se nga që ne, sta puno lavatricja, dhe kemi pasu të... Më qështë në qënë? I ke bleca karamelat i. I ke bleca karamelat. Shiko, t'ke qënë mami, zbite që këposht në abia dy karamelat. Djalion. Po t'ashtë si përti mbaja mënë gjithë mjetë që ka mu, kështë di se do isha. Ha, si një soja, na, dajde, zbite posht. Me kudes rrugës, o? T'ashtë... Como os do gado brigado, o Garibaldi, o Cristiano Ronaldo. Se faz juo se se cuptei. Frandozenist. Oste juo contempo. Do ta bëjmë. Jo, bëj kusht. Jo, ne kemi ardhur sot këtu për një çështje shumë. Çetje. Ne kemi ardhur këtu për një çështje shumë të rëndësishme që na shqetëson në mënyrë konsekuente, po, në mënyrë permanente, po, na shqetëson në mënyrë konsekutive, po. Urdhroni, ëmbëlsoni. Faleminderit. Oh, jo, të lutem. Jo, shpirt, jo, se kanë shumë kilokalori. Jo, vetëm 1100 kile janë, s'kem rak, nga ato të tjera. Jo. Çaka. Kanë shumë kilokalori. Edhe neve në ardhën 300.000 lek dritat në. Po thoja. Kam ardhur. I shpagun gjomë këtë kotë. Pra unë jam dajua i shpis, nuk më takon. Nga kanë gjenë shpi? Më një të shamartu me ty, së mërdove me otërën tasë. Me më të kam pëmë qinder, më kështë e marë mua dhe ishe knashur. Ate, po thoja. Po. Kemi ardhur këtu bashkë me familjen ti me Modeste. Po, qo. Për një problem i cilin ashtë. Ama qo ati, Urdo, qa do bëha quni kur tritet? Do t'a bëjmë violinist. Me thonë drejtë, shumë nga kene shurdu nga ana tjetër, por nuk kam bo zo, se më pëlqen, mili, për nga pëlqen. Do bëti famshëm. Më falë, ne nuk bëjmë zhurmë, ne bëjmë artë, zhurmë bëni ju, lutëm shumë. Ne zhurmë, unë do t'a bëjmë këmë kardasa. Familja, qëtësie! Ta shi ne do t'a bëjmë këngëtar dasmash. Si që po ju thoja... Ne do t'ju bëjmë këngëtar dasmash. Kë do bëni këngëtar dasmash? Ha? Ha? Urdo. Kë do bëni? Kë? Urdo! Po pra, qarë? Po qarë ju, më? Jo qarë ju, se ju njëse diqka. Këngëtar dasmash, pra? Po kë pra? Po kë pra, kë ti! Po ti e themur do bëj këngëtar dasmash. Qa t'ashur, më? Do bëj këngëtar dasmash.
Qa ka nga dasma shtu amë? Kushto më? Po ju pra pyetët, do të... Bëj shaka! Thash pra! Quri! Të modhin të da bëj këngëtar, da... Ku është e i modhin? Atë kyqin, babesh. Më falë, po atë tjetrin, qëfar do të bëni atë tjetrin? Këte! Ti... Do të bëjmë mami nusë, atë nusë do të bëjmë. Kurse atë tjetrin do të bëj selfie piktik. A urdha? Selfie piktik. Wow, qëfar profesioni? Qëfar profesioni është kyqin? Qërqa! Qëfar profesioni është? Selfie piktik, aji që është mjeshtë i madhë në bërën e selfie. Selfie piktik! Sale piftik ti daju ai shpis. E ka me titull kë. Un jam me kategori. Po, më fal po ai. Ai aty. Kush më? Çfarë shkë këtu më? Çfarë ti këtu? Jam djalë. Çfarë ti? Djalë jot. Çfarë ti? Jam ai që i bit trompës. Me kë këtu më? Se di se kush e harroi këtu në fakt. Jo, jam ai që i bit trompës. Mos është momenti i gabuar. I sekond mos të vinë çështë të rrobave. Jo në gjëja dhe nga ju nga një, fa, po kjo nuk e ti se ku sharoj të avrete. A me imotat kam 200 derë, veju nga një shenjë mos i ka trosh tut me të botës. A bërë po jam unë. Qa bërë? Nuk po mje? Qa bërë këtu ti? Po jam... Qa punë e bërë këtu shpiti? Po jam qënë e otë, mërë. Yes! Jena familje, me humor! Me shkrive. A, shumë të shi. Baba! A, më bab, ha. Më përtitet. Ha? Po jo... Më përtitet. Shhh, se kanë arë njerës të shikëtu dhe nuk lejohet. Flenë të shikë. Më përtitet të shikë! Mirë, bërtiti babi të brenda bluzës. Bo! Falë dalë pak balkon. O që da gjeti ne me këta... Babi... Atëherë, se s'pona lini të dalim në finalizimin... Po, ku shka dhe më të... Atëherë, po thoja, ne kemi një problem shumë të madhë. Ka ardhë në momenti që ne... Babi, thysim të smoj! Tu i babi! Sekond, më vaj! Si sekond, zhjo! Bajerë, ma përri në të shumë! Po, ditë e qërëtim! Po, ditë i koka! Ditë i koka, ty! Zotri! Ej! Kërkoj fali! Me anima të fmija! Kërkoj fali! Dekord! Më fali! Kërkoj fali! Më fali! Të përgjërohem! Më fali! Ju lutem se po na shkatroni komplet harmoninë e familjes. Ne kërkojmë një rrugë të mesme. Ne nga ora 10 deri në orën 1 duhet të lutemi. Kemi orarin e lutjeve. Ju lutem këto orare, mos ta shqetësoni, të gjejmë një kompromis. Rini urt. Ku ti lutesh ti, valla? Ati sipër. Berdi ka 3 lutesh ti pse? Jo, zotri. Lutemi. Ati mbi Bertin. Ha? Të mazi. Sipër Bertin. A dëgjon? Po. Ti çik. Për mua pra skedinë që kam bu sot. 12.000 lek! Nuk merët me qështë banane, Berti! Ka vërë 2.000 lek me koeficienta 1.2! Hajde, 12.000 lek, urgjent! Ju lutem, e jani pan me, ju lutem. Okej, ngri unë një këmë, të gjithë, kapu një përdore. Për skedinën, e? Shht! O, zotë. A është pas këtë përgjishë? Në është pas këtë përgjishë? O, Zot, ndimoje këtë familje të botës tret. Ndimoje këtë njëri që s'kallën gjë pa i kopjuar një njëriut në Andertalit. Jo, Dejta e ka bëjemre. O, Dimitër. Ndimoje kunatin e këti njëriut që se di as vetë pse ka lindu në këtë botë. Ndimoje këtë gruaje që të njohi cilët janë fëmijët e saj. Asa, mire këtë thëmë. Ndimoj këto fëmi që të gjej kush është babai i tyre i vërtet. Po, thuj dy lafe për skedinën, prate si sjela. Se po ta shikosh asë njëri si një gjangë ti. Falim deri.
Urdoni ulun. Na mallëngjeve, na mallëngjeve. Po, tani kemi dhe neve një kërkesë, nuk mund ta vini në shtëpi dhe ta kërkoni gjëra. Tani nga ora 10:01 e keni ju. Po 1:03 ne kemi në mënyrë kategorike. Se ç'është e vërteta unë rrafa të voglën 1:03, edhe ato po nuk e rrafë një ditë, ajo fillon të mësohet. Si si bëj si, si si bëj si modern. E rridi pse ju si rridi? Po si mund të të vazhdon dorë fëmijën, është të mëshme. Tur mua kur. Jo, po a ke buju me rrafmite? Jo, absolutisht jo. Ej, dëgjoj tash. Ta them mirë. Me raf kalamonin është nona mua biti. Si e këtu nana, ai të di imam. A ca fati kemë. Si e që të. Gozë të së nëzmo, ajde të. Si e këtu, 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 si e këtu. Hajtë provoj, Jo, jo. E, hajtë më të bëjt porë, më bëjt rrivirë të që. Tu, tak. Hajde, përse qërë imës që këti, pjeri! Ska gjë se e presun. Pasë të kam si grunë time, pa ha, jepës, pjeri. Pjeri! Ja, ma, ja, o! Qip, të! Ua! A, që, edhe jërë, hajde. Shtup! Shtup? Shtup edhe shtip, hajde. Shtup? Zhytja, zhytja! A, shtupja! Hajde, hajde! Ha, au, shirë, dhe! Ua, ishe bukur! Ishe shumë bukur shpirt, hajde edhe një herë. Hajde edhe një herë. Absolute. Ja arritëm. Ua, ja arritëm qëllimit. Mere t'jallin. Mere t'jallin. Kitchen, papi. Hajde se bol luajte tani. Kitchen, papi, mos arro me masa mbrojtse. Me masa mbrojtse se mene si. Zemër, hajtë se marim nesër. Ua, qa qëtësie, qa qëtësie. Ua, falë zotit nga t'i qojtë. Që t'i këto? A, isha nëndë. Dhe më në fund, qetësia ra. Dhe a vra shumë? Qo t'i ka morë, qo. Kjo pra ishte historia e ty familjeve që nuk arritën kur të gjenjë një kompromis. Mirë, tani, aktorë të dashur, jemi gati për një festival. Festival? Po, vendosim tavolinën në qendër. Po bëj inspektorin e skenës. Në rregull. Atëherë, Julian Deda, të lutem hip mbi skenë. Grop. Kurën ti? Doroni Juli, dua një këngë për Redon Makashin. Bajta ruhe. Po brisku nuk e gjej, bëjtë që e fem, për beri nuk është atje. Po ku 300 je, vajta 600 vjeq. Okej, okay. Shpresojmë që Redoni ta dëgjoj mesazhin. Lisa, dua një këngë për Genc Polon.
Lisa, do ju përshat ju? Ja, ja, do, do? Ja. Typ, Lisa. Në më përgjë, jo, këtë përgjë. Pjaqëm. Lëkura jote, kuj si gjaku, kuj si gjaku, lëkura jote, kuj si gjaku, kuj si gjaku, ma to quka, prej me rakut, ma to quka, prej me rakut. Prit, prit, prit! Ermal! Zbrit një, prapti? Është moment ju tani. Mund të i për shtim bisket? A vini që i këtë ashtu? Atere, Ermal, dua një këngë për Neritan Cekën. Debora zbardhi flokët e dhe pyjetan e mbana. E ka për... Bërë që mund, që gjeni? Fajnë dit. Erblin, dua një këngë për Aldo Bumqin. Po. E Aldo Bumq, tria la lira la la. E Bumq, tria la lira la la. E Bumq, tria la lira la la. E Bumq, tria la lira la. Do! Kaç, kaç. Cubi, dua një këngë. Ndihmojeni Cubin të IPC për papar gjë njëri. Haj. Kam të hip ti. Hajde. Po më thotë ç'është shikon atë. Okej. Atëre dua një këngë për Sokol Oldashin. Po, pyeti ti çiko. Rrugë, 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 rrugë që më qoj diku, dhe pyesim kolin, por kur, por kur. Mirë, atere, Albano, dua një këngë për Adi Krastën. Oh, Adi Krasta Show. Oa, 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 la, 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 oh, Adi Krasta Show. Oa, oa, show. Kaq. Okej, Adi Krasta Show. A show në Vision Plus, zotë Mark. Mirë, Egi, hajde. Majlinda Bregu. Hajt hopa hopa hopa, po kërcen Majlinda, me shami për dore, hedin valen popullore. Hajt hopa hopa hopa, po kërcen Majlinda, me shami për dore, hed kjo valen popullore. Okej. Okej. Po qa lidhe ka me Majlindën kjo kënga, apo kot? Okej, atjere, Gjenti, dua një kënga ty, hip siber. Një këngë për Rozana Radin. Silikoni via via. Osh Rozana, Alzajmina, rësti zemë qiftelia, osa e mave na u po Shqipria. Okej, okay, u tash vetëm për Rozanën. E shtove e ti zajmire mirë. Juli, dua një këngë nga ty, për ta mbyllur, për Ridvan Boden. A më lërë ti. Ja, lërë. Ha? Tja këndojmë i ati, se su bënamë. Se qa këshëm. Ule taksën që ke në dorë, ti bukri Ridvan Boden. Bodë. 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 Dorë. Dorë, bodë. Edhe jërë. Ule taksën që ke në dorë, ti, moj bukririt, van bo dy. Bo dy, bre? Mos e lërë të rritë taksa, na shkun gjepino. Kryshte festivalin apartamentin kryshte. Gjullin blogun e tret, kalën në publiciteter, i kthejemi pas pak të në Kristal Center. Faleminderit AMC, faleminderit ju që në ditit.